Mentor, kurioz jam, ty të ka ndodhur ndonjëherë ndonjë rast i tillë që të shafruar politika si analist që je, që ka dashur në një mënyrë apo në një tjetër të të përfshi, të të bëj pal. Se besoj, Ka dy duke qenë se lloje. the që është dhe koha e artë e politikës, besoj Po, që analistët janë ata që mundet. doja të bëja një parantezë. Po. Në momentin kur flasim për liri media dhe apo standarde të cënuara, dua të ndaj gazetarët nga sipërmarrësit. Gazetarët janë në hallka e fundit e të korruptimit në këtë shoqëri, sepse në fund fundit, ai që do të kontrolloj median, apo ai që do të ketë një raport të mirë me median, nuk zgjedh ta bëj këtë përmes korruptimit të gazetarëve, por e bën me pronarin. Ben Dhe qartë këtu të mbyllet shkurtër. historia. Dhe gazetari nuk mund të diktoj apo ndikoj në politikat editoriale të medias. Ata që shikoni mbrëmjeve në për studio, ka analistë, kanë bindjet e tyre dhe i mbrojnë ato, qofshin këto të majta, të djathta, apo asë më njërën, asë më tjetërën palë, si kundër ka një pjesë të konsiderushme të cilët janë gati-gati në punës të politikës. Kjo është një zgjedhje e tyre, arditje tha shumë mirë për gazetarët e terrenit, por edhe për analistët, është një zgjedhje e tyre dhe ose vetë ofrohen, ose politika i josh për t'i punësuar dhe më pas për të bërë, le të themi, mbrojtësin apo zërin e tyre. Unë personalisht nuk po them që më ka ardhur dikush edhe më ka ofruar një thes me para, nuk ndodh në këtë mënyrë korruptimi, korruptimi ndodh duke ofruar financime në forma të ndryshme, sikundër u zbuluan edhe ca lista pak më herët kur dolën Excel-et e famshme të pagave, ku gazetarë të ndryshëm merrnin paga nëpër institucione pa shkuar fare në punë, pa qenë fare pjesë aty institucione, pa patur asnjë lidhje, duke marrë para në forma të ndryshme si reklamat për inceneratorët, pa qenë nevoja për t'i marrë e kështu me radhë. Pra, format e korruptimit janë të ndryshme.